Ta ndryshojmë komplet atmosferën tani sepse kur thash që janë shumë gjëra të reja, vërtet janë të reja. Është një mision që tani hap siparin për herë të parë sot. Do të jetë i ftuar ekskluzivisht kryetari i Partisë Socialiste dhe kryeministri shqiptar Zoti Edi Rama përballë gazetares Sallonza Pipsi. Spektaktore. Mirë se keni ardhur në emisionin tim Good Night nga Leza Pipsi. A jam bukur? Faleminderit. Kam të ftuar sot fituesin e sqedhjeve, kryetorin e qeverisë dhe fiskacionin e jetës time, Edi Ram. Të falenderoj për ftesën që më ke bërë. O vdekësha për zërin të endë. O vdekësha sa jemë, belqesht. Dhe gjithashtu për fjalet e mira që të për mua. O vdekësha. Dhe bëni shumë mirë që ka hapur një emision, sepse katunaria në media është një armë shumë e fortë. Shem la që doli njërit nga kuptoj. Leza! E! O, Leza moj! E! U, stop, kameramen, stop, një që... Po që bet i këtu? E, unë hyra tani, të hy, unë hyra. Po që bet, me që të ti këtu? Me që së la gjelen me. Po ku ishte sa të hy, që moj? Po sa të gjoha që theti stop të dhe hyra direkti. U të e ngërë dhiri, po sa stop mi jo hajde. Po ku ta lija gjelën? U të shpjegoj, e në fani që këse elektorati. Unë premtoj që në 100 vitet e para, ditet e para... Jo, e vla, jo, jo, ullu e vla, ullu, ullu, elektorate sa të pa në emision të soli gjelën. Maj, nuk ja sëla gjellë nga ti, të nga sëla ty, me hajë vetë, këtë s'ka belek jo. O, mirë, në mojë, në mojë, në mojë, në mojë, të kam se mos ma sil këtu, ma lërke roja. Për roja, për të lash mbremu në i ta hengri të gjithë, se mba në menti e hengri e. E dikolaj, ti stale me ati, unë stale. O, ikë me në shi, ikë me si do të shiku. Ku e për te, une? Po, ikë me. Me qafsh mua prit qikme. Ore, ku të kam paru në tje, me qafsh mua. Po, ikë me. Ku të kam pare? Ku të kam paru në tyre vlare? Ku të kam paru? Në emision ti, me pe jo, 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 jo. Po, shta, në ke paru në përfshatra. Gjatë gjithu shatë zjedhore se u bona si pare e kuqe. Jo, jo, jo. Te portokallia të kam parë në tyhe. E, ti të kam parë. Ore, pës më mbarë me në manti kur erë dhe në lush një bërë shfaqë atje. E, së më mbarë? O, ti ajo që bërë e kafe. U, në, në. U je mërë lëndë. Ja, këtu. Ja, ka ardhur këtu e vlerë. Erda. E të tërnuan nga gogola si marasin mua në Tiranë. Qishme? Qa këna shi se do të shikoj? Më, unë jam më trojote, më më mburë që kësa zhvip këmë. Po, mbjullë më ikë në shi, ikë me të sa shikë. Ikë me për, ore, do të abem një foto me cilularin tënde, se e mi s'ka kamertë, e? E vip këmë, e vip këmë, e t'i kolajti. Ikë me si natur për ove, më s'ka katunar pas ma në fonë, më s'ka të katunar pas ma në fonë me kamera, po ikë në. Më mburë qikë pas e shvitikë. Në falë një zëtë kryetar për ndërprerje, po qëtë beshë, kemi 6 muaj pa Marogë, na vjen buka nga shtëpia. Jam kurios di, qa është ajo aty? E, as gjellë, as qeshtë, këshu gjellë rëndom të gjellë me prejsh a la bruqato. Të kaloj me pytin e parë për qeverinë, është një pytje shumë pikante. Si keni qenë me Horeskin? Me Horeskin, jo dhe aqë mirë, sepse Arka është
fresh, kështu bosh. Ashtu. Por ne kemi filluar të mbajmë gjitha premtimet. Kemi hequr perdet e kryeministrisë, kemi zëvendësuar parketin, kemi ndryshuar fasadën dhe të gjitha këto janë në kuadrin. Do të thotë keni filluar punën, e? Po. Shumë mirë. Ço pashu në lajme? Ço kishte ndodhur në Amantja, e vëlla? Amantja është një qytet i vjetër i lirë që ndodhet në Vlorë dhe që pa fytyrët e kanë grabitur në mënyrën më të pashëmbullt. Turp të ken. Ju çka do bëni si qeveri? Ne si qeveri kemi hapur një faqe interneti. Ëh. U të gjithë qytetarët mund të ankohen nëse vjedhin, shohin që vjedhet diçka. Ço thuhet ti, vëlla? Po ku kemi varvelesë nevi në fshatëri? Ço ske? Varvelesë ri kshu te internet. Ë internet? S'keni internet ju në fshat? Po jori, vëlla, ne s'kemi drita dhe s'fasfal, do kemi të internet. Ço thot ky, vëlla? Dhe gjova dhe një gjithë tjetër që keni gjetur 1500 ikona. Po, është një nga aksionet e para të policisë së re të këti shtetit të ri dhe duhet i përgëzoj gjithë ata që morën pjesë dhe që kapën para se të shiteshin 1500 ikona. O, shu e vla? Po, pse pas 5 ditë është ishi bërë 450 ato? Ku janë të tjerat? E? E kuptova, ti nuk do të trego që ke se skret, e? Pyet Ministren e Kulturës për këtë punë. Dakor, ti vla, edhe një pyetje tjetër. S'ma kishe të shumë e mesaj që do ma bëje këtë pyetje. E po, jam gazetare Sonja, unë përprovizoj. Pasa edhe ti i artist përprovizo. Nashi, që do bëjt me shkriri në polici, që të ndodhi me trafikun? Duke shkrir policinë e shtetit, ne kemi liruar trafikun tërsisht në mënyrë që të vini ju gjithë katunarë dhe gjeroni gomat në për Tiron. Faleminderit. Rofshi, vla rofshi, se të fip të drejtën, një katunarët nuk dim të fërnojnë, pra ndaj. Qa të besh? Si shë e ashtu ti? Po më vene si sklete, vla, më hajte, vla, më s'me shiko ashtu. Ua, për preshë në kavanozu për e qelos? Nuk të jap. Nuk të jap. Umërë të piko, mire, të piko, mire. Umërë të piko, mire. Faleminderit. Natën e mirë të nderuar spektatorë. Publicitet.